kalumës ka ndryshu shumë. Na si prend edhe si krye familjare e familjes, në kuna tuna kena pregadit vetë. Nuk kemi dalë si kur tash, që është dalë me hom një drink ose një dalë në restoran, atëheri kemi pregadit vetë. Si në shpe, si në kur kemi pas një ledhini, një dorës ose një... Po cilat jënë kun ato receta që i kini pregadit? Po, zakonisht në dorës në kina pas mesh gullash marëshëm ose mesh të përgum. Dirin sot e psi ja mundemi me thonë se i keni pregadit për një dasë. A, për një dasë shumë kena pregadit se për para janë kom dasë ma 3 dit. 3 dit unë bajt një dasë. Unë shpe. Po, unë shpe. Ke pregadit, ke pas mësafer që të vetë. Teri, se ja ka fillu dasë me apej të mërkurës kërë i kanë qutë tisha që të tojnë të nusja. U ku në caktu, në do me thonë dita e mërkure që gjdo dasu me fillu në qatë detë? Me fillu qatë detë, me qukë të isha të nusë, jam e posë mësaferë. Për bëse edhe mu zgju herët, më nxasë. Kënej, kanë du, kënej të natën ke gatu për njësërë. Ta shtë imo nuk i qesëm, veqë edhe paj edhe. Êshtë gati për pjekje? Ta shtë i për pjekje. E lymë për mi me kasë. Më bas pjekjes. Po, më bas pjekjes. Kjo për me uzbut. Po. Me kasë, edhe mbulluj. Ta se e keni tradit gjithë me buni që si drejka. Po, me jena familje madhe, pregaditëm gjithë shumë, se edhe jena antarë kala blakë, edhe... Edhe thërë një mësaferë. Edhe thërë mësaferë, i kena 5 bia, motrat të burrit, edhe i thërën shpesh ato. Ato vinë shpesh. Se përfundove me shumë recetat ndryshme, t'lumë shindë durët. Falënderit, kjo është një drek tradicionale, që na e pregadisim përja se gjithdo ditë, po edhe kur t'kemi musafer, po edhe kur t'kemi vetë, na një drek tradicionale kemi në tryeza të na gjithëherë. Se edhe ashtu jemi të pshatit, i kemi këtë bio gati të gjitha, Alem dirit shumë, t'lum shindurdo në me zi po pras me i provu. Dhe mirë se keni ardhë. Mirë se të gjatëm. Dhe vazhdojmë, e shiojmë. Alem dirit shumë.